Ky person e zgjoi Big Brother VIP 5 nga gjumi. Roger Sterkaj është një nga banorët më të diskutuar që ka hyrë ndonjëherë në Big Brother VIP. Për jetën e tij jashtë shtëpisë ka shumë pak informacion. Pasi vetë Rogerti ka zgjedhur të ndajë vetëm disa detaje gjatë qëndrimit të tij në reality show. Ai është 39 vjeç me origjinë nga Malësia e Madhe dhe prej vitesh jeton në Mbretërinë e Bashkuar në Londër. Me profesion është gazetar sportiv. Edhe pse në Shqipëri nuk është shumë i njohur, thuhet se në komunitetin shqiptar në Londër është mjaft aktiv dhe i njohur. Që në hyrjen e tij në shtëpi, Rogerti tronditi loj. Ai sulmoi hapur pothuajse çdo banor, shpeshherë duke kaluar edhe limitet, gjë që bëri që brenda shtëpisë të kthehej shpejt në një nga personazhet më të urryer. Megjithatë, jashtë shtëpisë fitoi simpati të konsiderueshme, ku shumë shikues e konsiderojnë lojtar të fortë dhe faktor që zgjoi një lojë të fjetur. Vet Rogerti ka deklaruar brenda shtëpisë: "Unë nuk kam ardhur të jap shembullin e mirë, por atë të keqin që askush të mos bëhet si unë. Kam humbur 360.000 euro në bixhoz brenda një nate, madje brenda 30 minutash. Nuk dua që askush të ndjek shembullin tim, por dua të tregoj që njeriu mund të ndryshojë." Rogerti nuk kursen askënd, sulmon drejt për drejt dhe shpesh provokon, ndonjëherë edhe duke kaluar kufi. Megjithatë, është e vështirë të mohohet se para hyrjes së tij loja ishte pa energji, ndërsa pas ardhjes së tij debatet dhe dinamika në shtëpi u shtuan ndjeshëm. Sipas të dhënave të përfolura në rrjet, transmetimet live të Top Channel në YouTube kanë shënuar rritje të ndjeshme, duke u interpretuar nga shumë ndjekës si efekti Roger. Edhe pse nuk është banor që i pëlqen të gjithëve, madje shumë prej atyre që e ndjekin pothuajse të gjithë bien dakord për një gjë, ai dha jetë një shtëpie që ishte zhytur në rutinë. Ky është Roger Sterkaj. Na pëlqen apo jo, ai mbetet një nga personazhet që ka lënë gjurmë të forta në këtë edicion të Big Brother VIP.